Thjesht dëshiroje t'i them, Trajneri Carlos, i mirënjohur në fushën trajneri ndërkombëtare, sportiv tre herë dhe fitues i disiplinarjes ligës së kampionëve dhe një ndër teknikët më dhe të aftë në botën e profesor futbollit, shoqërisë Carlo time, Ancelotti, me ftesë të herë veçantë nga ana e kryeministit arsyeja, të Shqipërisë Edi Rama, ishte i pranishëm në Tiranë mitingu për të promovuar librin e tij, qelet një dhe lame udhëheqës i qetë, i cili kishirat tregon fragmente fituese të të karrierës së saj trajnerit italian dhe që shumë shpejt do të jetë përkthyer edhe në gjuhën shqipe. Ancelotti, një bashkëbisedim miqësor me kreun e qeverisë, personazhe të sportit, medias e politikës në vendin tonë, rrëfeu disa nga sekretet e suksesit të tij. Unë një herë mendoja se sistemi i lojës ishte baza e gjithçkaje, pastaj fillon të mendosh që sistemin e lojës mund t'ja përshtatësh edhe tipareve të lojtarëve që ata të ndihen më mirë dhe të shprehin më mirë aftësitë e tyre, por në bazë gjendet gjithmonë marrëdhënia mes njerëzve. Duhet të arrihet, të gjehet një lojë që të jetë efikase, e pëlqyeshme, po me tiparet, me karakteristikat e lojtarëve që kanë në dispozicion. Parimet nuk ndryshojnë asnjëherë, pra shpejtësia, ritmi, organizimi, por sistemi mund të ndryshojë. Ishte tekniku i Milanit, Chelsea-t, Realit të Madridit dhe trajneri aktual i Bayernit të Munihut. Vlerësoj edhe rritjen sportive të përfaqësueses shqiptare në ndrejtimin e Gjanit e Bjazit. Doj që hovin që ka pësuar Shqipëria në vitet e fundit fal punës Gjanit, kjo hapsira është distanca shullur shumë, ka bërë një kampionat shumë të mirë evropian. I pranishëm ishte edhe trajneri përfaqësueses kuqezi Gjanit e Bjazi, i cili nuk i kurseu fjalet pozitive në drejtim të teknikun nga Regjolo. Gjithmonë e kam çmuar Carlon për masën e tij, për aftësinë për të bërë gjëra të mëdha, pa i rënduar të tjerë, mendoj që kjo është cilësia e tij e madhe. Carlo Ancelotti në karrierën e tij si futbollist është aktivizuar me shumë sukses tek Parma, Roma e Milani. Ndërsa si trajner, triumfet më të mëdha i ka regjistruar në stolin e Realit të Madridit dhe pa diskutim Milanit, ku qëndroi për 8 vite.